Komisioni i pavarur i kualifikimit konfirmoi se antarja Valbona Sanxhaktari, pjesë e trupës së vetingut Ervin Karanxhës, është takuar me Ben Blushin gjatë kohës kur televizioni drejtuar prej këtij të fundit Top Channel sulmoi dhe shantazhoi prokurorin e Tiranës nëpërmjet të dhënave konfidenciale nga dosja e rivlerësimit. Megjithatë, ky fakt në dukje tërësisht flagrant nuk është konsideruar konflikt interesi për trupën që shqyrtoi kërkesën e Karanxhës në objekt për jashtimin e komisionerit Sanxhaktari nga trupa që përkryen hetimin administrativ ndaj tij. Prokurori Ervin Karanxha nëpërmjet përfaqësuesve të tij ligjor deklaroi në seancën e datës 23/6/2021 se është gjendur në ndryshninë e televizionit Top Channel për qëllime tërësisht personale të drejtorit të tij, deputetit Ben Blushi. Një çështje të tillë Karanxha ja ka përcjellë edhe strukturës së posaçme kundër korrupsionit SPAK, në të cilën ka kallëzuar Ben Blushin për veprën penale të shtrëngimit me anë të kanosjes për dhënje pasurie. Sipas Karanxhës, ai është shantazhuar dhe mbajtur në trysni publike, për shkak se motra e tij Anila Karanxha, gjyqtare në gjykatën e Tiranës, ka dhënë një vendim në disfavor të administruesve aktual të Top Channel në një çështje pronësie të televizionit. Në të njëjtin kallëzim ashtu si edhe në kërkesën drejtuar Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, prokurori Ervin Karanxha akuzon antarin e trupës së vetingut Valbona Sanxhaktari për shpërdorim detyre. Prokurori Karanxha ka dyshime të arsyeshme se Valbona Sanxhaktari, si pjesë e trupës që përkryen rivlerësimin e tij, ka furnizuar Ben Blushin me materiale konfidenciale nga dosja rivlerësimit dhe që kur janë publikuar nga Top Channel nuk kanë qenë në dispozicion as të vetë subjektit. Për të mbështetur kërkesën e tij për përjashtimin e antares Valbona Sanxhaktari, prokurori Karanxha ka vendosur në dispozicion të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dokumenta dhe prova filmike, të cilat konfirmojnë lidhjen nëpërmjet komisionerës dhe drejtorit të Top Channel Blushit.